Mirë ne rikthehemi përsëri në studion e 7.5 për të folur tashmë për një nga temat më të diskutuara në kohët e fundit. Është pikërisht vaksinimi i studentëve dhe mbarvajtja e këtij viti akademik. Javën e kaluar në fakt qeveria ka komunikuar se fillimi i vitit akademik do të shtyhet me një javë në mënyrë që të ndihmojë studentët të vaksinohen. Nëpër kampus e kemi ngritje dhe qendrave të vaksinimit, por duket se interesi është mërësisht i ullët. Për të folur pikërisht për këtë proces dhe si do tjetë këtë vit akademik, unë kam kënaqësinë që të kem tani në një lidhje Skype, Zotin Myqeren Tafaj, ish ministër arsimi dhe profesor në Universitetin Bujqësor të Tiranës. Zotin Tafaj, mirë mëngjes dhe mirë serdët në 7.5. Mirë mëngjes dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit juve që pranuat. Si e shikoni momentalisht këtë vendim të marrë nga qeveria për shtyrjen e fillimit të vitit akademik? A ishte një vendim që duhej marrë pikërisht në këto momente? Së pari, fillimi i vitit akademik në 18 tetor ende është një fat krejtësisht normal, ka pasur edhe vite tjera kur është filluar rreth kësaj date, por natyrisht kjo shtyrje ka një shkak dhe ky shkak është vaksinimi. Tani vaksinimi ka shkaktuar diskutime shumë të mëdha dhe ka shkaktuar diskutime i studentëve, në fjalën ka shkaktuar diskutime jo vetëm këtu në vendin tonë, por edhe në vende të tjera. Megjithatë, unë mendoj se hierarkia e trajtimit të këtij problemi mund të ishte kjo. Së pari, natyrisht shëndeti i studentëve është i pari, dhe mbi të gjitha. Dhe nëse i referohemi kësaj që ne duhet të garantojmë patjetër shëndetin e studentëve, por një herazi duhet të bëjmë edhe tjetrën. Duhet të mos ta djegim këtë brez. Tani, kushdo që punon me studentët, e di që ne në këtë vit, në vitin 2021, kemi diplomuar mijëra student të master, pothuajse tërësisht online. Do të thotë, jo thjesht momenti diplomimit i provimit, por gjithë procesi mësimor të studentët e masterit, profesionale, po masterit të shkencave, u realizuar në 3 semestra online dhe 1 semestr në auditor. Dhe ju mund të konfirmoni edhe me pedagogë dhe profesorët të universiteteve, gjithkush që punon me studentët e di që ndryshimi është shumë i madh. Dhe mua më bëri përshtypje prononcimi, artikulimi ekselent i studentës që studionte në Shqipëri, dhe ajo e tha shumë thjesht. E karakterizoi shumë thjesht, pra ky është problemi kryesor. Ne nuk mund të lejojmë të digjet një brez studentësh. Tani, për te i propagandës, për kapacitetet e mësimit online dhe kapacitetet e infrastrukturës janë njëra anë e problemit. Ana tjetër e problemit është se mësimi online ose mësimi në distancë kërkon një aparat tërësisht tjetër didaktik. Duhet të pranojmë që eficienca e mësimit online në Shqipëri ka qenë shumë e ulët. Dhe këtë e thonë të gjithë student. Dhe këtë e kemi parë kur e kemi marë në provim student. Pra, ne nuk mundet të lejojmë që të digjet një brez studentësh dhe ata të psonin një prapambetje në formimin e tyre universitare, profesional shkencor, që ja themi se të tuë, të cilin nuk e kompensojnë dot më. Kështu është me studentë masterit, kështu është me studentë bachelorit. Jo më kotë, vitin e kaluar UNESCO i bëri thirrje të gjitha qeverive të vendeve anëtare të Kombeve të Bashkuara që të ndërmarrin një plan për të le të themi për të kompensuar atë prapambetje që është shkaktuar në formimin e nxënësve dhe studentëve. Është katërcifrisht e njohur kjo dhe në gjithë botën po flitet për rrezikun e një brezi të djegur ose të humbur për shkak të pandemisë në mësimin online. Kështu që përballë kësaj, mjeti më garant, më i sigurt që këshillojnë ekspertët në gjithë botën edhe këtu, është vaksinimi. Natyrisht,
Kjo nuk është një gjë e thjeshtë, por vendet e tjera kanë avancuar shumë me vaksinimin e studentëve dhe në shumë vende kjo është mirëpritur. Përveç vaksinimit, unë do të propozoja që të përdoret edhe mjeti tjetër, mjeti i testit të shpejt, testet që në gjithë botën blihen në supermarkete dhe kushtojnë më pak se sa një kafe që kushton në kafenet e zakonshme të Tiranës dhe që secili mund ta bëj këtë. Unë mund t'ju them që problemi i pandemisë dhe i rrezikut të prekjes nga Delta nuk është vetëm për studentët, por është edhe për nxënësit. Por në vendet e Bashkimit Evropian ka filluar ky proces, klasat janë plot me nxënës, edhe kur një nxënës diagnostikohet se është i prekur nga Delta, ai qëndron në shtëpi, klasa vazhdon mësimin, por me test të përditshëm, të shpejt, i cili blihet në supermarket. Dhe jo këto testet e shtrenjta që janë aplikuar në Shqipëri, sepse për fat të keq ne bëjmë pjesë në ato pak vende që e përdorin pandeminë në një mënyrë çnjërzore për të zhvatur familjet shqiptare dhe për të zhvatur çdo njeri që u prek nga pandemia me ilaçet nga më të shtrenjtat, me këto testet super të shtrenjta të gjitha. Ky është realiteti. Pra për mendimin tim, përveç vaksinimit mund të përdoret mjeti tjetër, mjeti i testit të shpejt, testit që blihet në supermarket dhe bën secili vet. E kanë mësuar fëmijët nëpër Europë dhe nuk ka asësi të mos ta mësojnë edhe studentët. Por unë dua ta rri theksoj. Ne duhet të bëjmë çdo gjë që studentët dhe profesorët, pedagogët duhet të jenë në auditore në mënyrë që studentët tanë të mos psojnë një prapambetje në formimin e tyre të cilën nuk mund ta kompensojnë më. Zoti Tafa, kjo çështje në fakt nuk ka qenë diskutuar së tepër me vetëm me studentëve, por edhe me stafet e pedagogëve. A keni mundur ju dhe studentët tuaj të keni bisedime për sa i përket kësaj teme, duke qenë se ju jeni mbështesit numër 1 të tyre? Dhe në çfarë konkluzioni keni arritur? Praktikisht të gjithë pedagogët edhe në të gjitha universitetet angazhuar dhe natyrisht ne përpiqemi t'ua shpjegojmë studentëve që është në të mirën e tyre. Ne kemi gjetur mirëkuptim për shkak të Universitetin Bujqësor të Tiranës, tani është rreth 35% e studentëve më duket që është vaksinuar, pra ka një ecuri mjaft të mirë dhe u bëj thirrje studentëve që të vaksinohen dhe por ndërkohë qeveria duhet, për mendimin tim, duhet të zbatoj të dy, duhet përdor të dy mjetet. Vaksinimi, dhe natyrisht me ligjin nuk mund të detyrosh kërkën të vaksinohet, dhe në anën tjetër të përdor testin e shpejt, testin që se cili e blen në supermarket dhe kushton kujun 1.000 lekë të vjetra apo 1.500 lekë të vjetra dhe nuk ka nevojë të bëhet për ditë, për dy herë në javë, siç ka modele në Europë që janë zhvilluar për shkollat dhe për universitetet. Sepse në qofë se dikush nuk dëshiron të vaksinohet, atëre ti do të kërkosh ose do të ke mënyrën tjetër që mësimin duhet afrosh në auditor dhe online. Por, ne nuk e kemi infrastrukturë. Që të arrish të zhvillosh një leksion, një herazi me student në auditor dhe ndërko, ata që nuk kanë ardhur të ndjekin online, kjo kërkon një infrastrukturë cilën ne nuk e kemi. Kjo kërkon një infrastrukturë që këta e në klasat hibride, të quajtura ndryshe, që e ka një infrastrukturë të tillë që ti zhvillon mësimin auditor dhe një herazi je online me ata që nuk kanë ardhur në... Po të ishte se ne do t'i kishim këto kapacitete, do ishte një mrekulli. Por t'jeni të sigurt që edhe shumë universitetet të vendeve të Europës nuk e kanë këto kapacitete. Pra, ne jemi të detyruar dhe kemi, mendoj unë, vetëm një rrugë. Rruga e mësimit në auditor për të realizuar, ose për të realizuar të ëndër që kanë këta student që të diplomohen, të përfundojnë studimet në mënyrë dinjitoze. Profesor, përveç faktit se vaksinimi me detyrim është nga problematikat kryesore në këto momente, kemi edhe çështjen tjetër të uljes së numrit të studentëve të regjistruar nëpër fakultete. Si e shihni ju nga këmbëvështrimi juaj këtë problematikë të çastit?
Ndoqja intervistat me shumë interesante me të tre vajzat që artikuluan shkëlqyeshëm dhe shpjeguan dallimet. Po, kështu është. Dhe mund t'ju sjell një fakt shumë interesant. E gjitha lidhet me investimin. Investimin. Dhe meqenëse jemi në muajin tetor dhe do bëhet buxheti i ri për vitin 2022, atëherë unë mendoj se qoftë majoranca, qoftë opozita, të dy do të bëhen bashkë. Duhet për një hop cilësor në rritjen e buxhetit arsimitar. Studentët e shpjeguan shumë mirë ndryshim, por ata ndryshime nën kuptojnë investim. Për krahasim, universiteti jonë për shembull është krejtësisht i ngjashëm me një nga universitetet këtu, në pra brenda Europës, në Austri, në Vjenë, universiteti i shkencave i quhet Universiteti Bodën Kulturë ose Universiteti Shkencave të Jetës, Universiteti Bujësor Kryesor i Austrisë. Ata kanë 1700 student dhe kanë buxhetin 210 milion euro. Ne në universitetin ton kemi rreth 5000 student dhe kemi buxhetin 10 milion euro. Pra e kuptoni me çfarë diferenca që ekzistojnë dhe që të bëjnë të gjitha këto, që këto studentët i shpjeguan në mënyrë aq elegante, edhe elekuente, të sigurojnë të gjitha ato kushte, duhet investim. Dhe ky është muaj që planifikohet buxheti dhe duhet të rritet ndjeshëm buxheti i arsimit lart. Në rast se nuk ndodh ky investim, nuk ka mundësi. Dhe ju pyetët pse po paksohet numri studentë. Shqipëria ka një zhvillim demografik jashtëzakonisht të padëshëruar. Sipas të gjitha statistikave që ka ose prognozave që ka artuar vetë Instituti Ynë i Statistikave, ka një skenar që thotë që deri në vitin 2030 do të kemi një ulje prej rreth 33% të numrit të rinjve dhe përfshin këtu edhe studentë. Pra, kjo është një tendencë jashtëzakonisht e dëmshme për zhvillimin e gjithanshëm të vendit. Dhe duhet natyrisht një strategji tërësore. Çfarë duhet bërë që të rinjtë shqiptarë të qëndrojnë në Shqipëri? Dhe brenda kësaj përfshihet sigurisht mundësia që ata të studiojnë në mënyrë dinjitoze në Shqipëri. Dhe natyrisht pastaj do të konkurrojnë në tregun e punës dhe përveç dhënjes së kësaj mundësie, duhet natyrisht investuar në tregun e punës. Asnjë vend nuk e ka zgjidhur, sado i zhvilluar që ka qenë, nuk e ka zgjidhur problemin e papunësisë së të rinjve, pa investuar me mekanizma stimuluese në tregun e punës për të dhënë mundësi të punësojnë të diplomuarit. Mekanizmat të tilla në vendin tonë për fat të keq nuk ka. Studentët zhgënjehen sapo diplomohen, sepse nuk kanë tregun e mjaftueshëm të punës. Tregu jon është i parregulluar. Ne kemi ende një mospërputhje midis tregut të kufizuar të punës dhe numrit të rinjve, i cili edhe pse po bie kaq shpejt dhe edhe i atyre që diplomohen, prapë, ata nuk e gjenë vetën në tregun e punës. Pra, unë mendoj se investimi duhet bërë në të dy krah. E para të investohet që këta të studion më njërë digitoze në Shqipëri, dhe dyta të investohet për të nëzitur sektorin privat, që të rrisë numrin e vendeve të punës, të kryoj më shumë shanse pune që të konkurojmë të rinë tanë. Pa investuar në të dy këto krah, nuk ka mundësi që të ullet numri i studentëve. Përndryshe, ata pse shkojnë të studiojnë jashtë? Ata lënë vendin për studiuar jashtë në mënyrë që të mos kthehen. 90% e tyre nuk kthehen. Pra ata nisen për studiuar jashtë në mënyrë që të punësojnë jashtë, jo që të studiojnë dhe të kthehen. Shumë pak janë ata që nisen për të studiojnë dhe të kthehen. Shumica, 90%, shkojnë për studiuar dhe për të punuar atje.
Profesor, në fakt për të bërë një paralelizëm me studimet jashtë, ne nuk duhet të shohim më larg se Kosova. Në dy muajt e fundit ne patëm letimi një vendim të qeverisë për të zëruar tarifat e bachelorit. A mund të ndodhë një ditë një gjë e tillë tek ne? Dhe a mund të kemi ndëndje të studentëve tan drejt Kosovës? Mund të ndodhë, por më lejoni të shpjegoj që unë mendoj se nuk është problemi problemi tarifave. Pra, ajo që rëndon koston e studimeve në Shqipëri nuk është tarifa e bachelorit. Ajo që rëndon koston e studimeve në Shqipëri është kostoja pejet e lartë e jetesës për studentët që studiojnë jashtë rrethit dhe në mënyrë të veçantë për studentët që studiojnë në qytetin e Tiranës. E vërtet. Ne jemi universiteti që mbulojmë degën më të rëndësishme të ekonomisë. Një universitet i njohur në shkallë internacionale, me degë dhe diploma të njohura në shkallë internacionale, me mundësira të mëdha punësimi dhe me një sektor që ka një dinamik të lartë. Po e dini pse ne nuk kemi një numër aq të mjaftueshëm studentësh nga rrethet? Sepse kostoja e jetesës në Tiranë për një student nga Kuksi, nga Dibra, apo dhe nga Saranda që vjen për studiuar në Tiranë, është e lartë. Dhe kjo është një kosto, një barë rëndë për familje. Pra nuk është tarifa e studimeve bachelor, është kosto e jetesës. Unë mendoj se, dhe jo një mendim që a priori, por ju e dini mirë se shumë student për të studiuar në Tiranë marrin kredi. Marrin kredi dhe shumë bankat të nivel i dytë kanë filluar të përdorin këtë mekanizëm. Unë nuk e kuptoj, përse qeveria nuk ka filluar ende të aktivizoj kredin studentore të cilën e ka në ligjin e arsimit lartë. Dhe mendoj se në qofë se do të aktivizohet kredia studentore, këta student nuk të përplasin në dyrët e bankave të marrin kredi, por do kënë kredin studentore ku shteti ndërën duke mbështetur ndoshta edhe një kredi studentore me interes zero, ka modele plot të tilla, ka modele në Ungari, ka modele në vëndet tjera, por unë mendoj se është e domosdoshme të aktivizohet. Kjo do të aletëson të barën e familjeve shqiptare për të marrë kredit të shtrejnëta për fëmijët e tyre për të tërguar për studime në Tirana për një rreth tjetër, pra largë shtëpis, dhe do të jepte mundësi atyre të studiojnë në Shqipëri dhe në qofë se ta përfundojnë studime në Shqipëri, shumica të rëmuse të tyre do të kërkojnë shanset e tyre në tregu në punës në Shqipëri dhe do të përpiqen të ndërtojnë jetën e tyre këtu në Shqipëri. Zotit Afa, edhe një pyetje të fundit, nëse do të kemi një ndeshje me skenarin më të keq të mundshëm, pra kemi 1% të vogël të vaksinuarve dhe nuk do të kemi mësim online, çfarë do të ndodhë me këtë vit akademik? Sa i rrezikuar do të jetë ai? Unë mendoj se në fund do të bëhet një bilanc nga universitetet, sa është numri studentëve, pra shpjesë që përqindje studentëve në vaksinuar dhe që mund të vinë auditor, dhe unë jam i bindur që nuk do merret një vendim në qofë se janë shumë pak student që vinë në auditor dhe të tjerëve nuk do të ofrohet asgjë. Kjo do të ishte pastaj një goditje e rëndë për këtë vit akademik. Jam i sigurt që nuk do të ndodhë. Jam i sigurt që universitetet nuk kanë asnjë interes të ndodhë një skenar i tillë, por natyrisht në qofë se do të detyroheshin universitetet të përdorin mësimin auditor dhe pastaj të njëjtin mësim edhe online, atëre kjo do të ishte një situatë krejt tjetër, e cila do kërkonte një mbështetje të madhe për universitetet për ta realizuar këtë, sepse është praktikisht një punë që do të bëhet dy herë. Dhe ti në këtë rast je përballë një vendimi shumë të vështirë, sepse ke grupin e studentëve që janë vaksinuar dhe thonë, unë jam vaksinuar dhe të shkruaj të bëj mësim në auditor, dhe të tjerë të thonë, unë e dua online. Në këto kushte, atëherë universiteti do detyroj të bënte dy herë të njëjtin mësim. Sepse unë ju thash pak më parë që ne nuk e kemi mundësitë që të kemi salla të tilla që quhen klasa hibride, që një herësi të zhvillohet leksioni për ata që janë auditor dhe për të tjerët që janë online. Po unë uroj që të mos ndodhë kjo.
Gjithashtu edhe ne. Zoti Tafaj, të falenderoj që ishe me mua në këtë lidhje Skype dhe për pasqyrimin real të kësaj situate aktuale në Shqipëri. Faleminderit për ftesën. Ditë të mbarë.